Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Ja, ku është dhe i ftuar i parë për sot? Mirë se erdhi, i nderuar dhe i respektuar. Zoti Luiz Ejlli. Të gjithë çiftet... Po ja, u them para prakisht që kam arruar të vendosu nazat, i arrovat e Elona. Kjara, ti të jep fund martesës. Të gjithë çiftet kërcyen. Po. Ama. Se si dhe si vlerësoj juria. Po. Se sa pikmoren këtollet e tjera. Na fund pak për anën teknike. Si anën teknike, e qunat po merren me instalimin e kamerave. Jo, qishka. E kisha fjallën për desk. E, për dancing e kishe, po këtë di unë, s'kam lidhë, nuk e kam pa,